Aktualisht je single? Po. Prej sa kosh je single? Prej 4 vitesh. Prej 4 vitesh? Do të 4 vitesh duke mos patu një lidhje... Stabël. Pra se në trëmbë. Po, mirë, oke. Okay. Nëse do të quajtë më dhe një lidhje një javë ose një muaj, do të një lidhje të kështë më dhe të dash me një person publikisht, të dash me familje, më dhe prej 4 vitesh. Besoj se i referohesh rastit Angelinës, apo jo? Po, ajo ka qenë e dashuria e fundit. Po. Edhe ruani marrëdhënie miqësore. Po, marrëdhënie miqësore si un, si familja ime me familjen e saj. Motra ime është mikesh me motrën Angelinës. Të dyja kanë fëmijë të vegjël dhe kur kanë fëmijë, domethënë ditëlindje të ftohen, domethënë ka një harmoni. Por ose vë këtë fitin që a do ktheheni bashkë sepse besoj se kur gjën mbyllet, zbesoj që duhet të hapet më sepse jeta vazhdon përpara. Jo, nuk do të pyes se do ktheheni bashkë, se përderisa kanë kaluar 4 vite tani, nuk është se ju ndan ndonjë luftë apo ndonjë kufi kështu që s'ju lejon dhe ju kanë ngelur dashuria gjithsesi. Dikush më tha para një javë më tha, "Ose kur ke 4 vjet lidhje, mas 4 vjet ndarje, domethënë, të pyesë 4 vjet që djeshi personin." Domethënë 4 vjet lidhje rikuperon ato, domethënë E shumë duhet të pyesja që ju mbetët mish për respekt të kove që keni galuar me njëri tjetërin, apo se thatë në base, po të vazhdim kontaktin edhe nuk i dhjetë se që farë më të ndodhë më vonë, që i latë një gjysëm dere hapur njëri tjetërit. Njo, nuk ka qenë, ashtu ka qenë sepse ne kemi pas një ndarje shumë normale, nuk kemi pas një ndarje dhe më tënë që jemi zënë, ose ka pas diçka më dhore, thjeshtë distance dhe shumë faktor, dhe më tënë, të vegjër e faktor më dhe më tënë, s'ka qenë një faktor. Më thënë që shumë shifte së ndajnë për e tratëtisë, ose për që atjerë, nuk ka qenë asë nga të faktorë, ka qenë trisht distanca. Dhe ne këshëm gjanë njëri tjetën, dhe këshu është që akoma kemi, po kemi ngellë miqë, dhe kjo është më thëmë që pëse kemi ngellë akoma miqë. Më pëlqen kjo gjë, i hynë tek shiftet, apo ishtë shiftet e civilizuar, e të mund? Ashtë më. Pa dramë, pa asgjë.